Profesoresha më ka dhënë për provim një nga sonatat e Beethoven. Ashtu? Cilën? Apasionata. E pas ke vështirë? Të them të drejtën e kam. Jo kështu, jo. Jo dëgjoj edhe një herë. Dakord. Shumë bukur. Do? S'më do. Të dua. S'më do. Të dua. S'më do. Të dua. S'më do. Të dua. Ja. Edhe unë këtu. Edhe unë këtu. O, po, ma kalon, e. Kejna? Ja, urdhëro këtu. Ah. Urdhëro. Tu. Ke më vend? E bëjmë apasionatën motivin tonë. E bëjmë. Unë do të vi për gjitares edhe do të fish këdej. Dhe unë pastaj do të zbres. Kështu e ka më i grua. Të vjen frumëzimi në mes të natës e të ngrihesh nga këtrati. E, shumë. Kur japin konkluzionet të atat katerës, më djallë? Më duke se nesër. Studenti Artur Eufi. Mua më duket që Arturi nuk është më në atë gjendje në më parshme. Është përpjekur ta gjejë veten. Sigurisht, në gjë veçantë nuk duket akoma tek ai, por lëvizje ka. Unë ndonjë lëvizje të madhe nuk ndi. Kështu mendoj edhe unë. Unë mendoj se nuk duhet nxitohemi. Studenti është akoma në hapat e para. Kjo është e vërtet. Hapat e para nuk janë gjithmonë sigurte. Në parim jam dakord me ju. Por këtu mungon volumi. Thellësia. Pastaj, nuk është materializuar si duhet. E drejt, volum mund më sket, por karakter ka. Tentativë për psikologi. Kështu që nuk mundaj dhe shposhtë. Jani, nuk e kuptoj pse i del ka i shumë krakti studenti. Kjo kuptohet. Është detyra ime si pedagogu dhe sarë që të rija për studentëve. I qofse këm gullë, kjo do thotë se shodi shka të kaj. Por nga nga ti tërthem se ati i duhet punë. Shumë punë për ta shfaqur veten. Kështu që kemi të bëjmë me dy mendime të ndryshme. E vërteta është që tek Arturi shfaqen dobësi. Por kjo nuk do të thotë që ne të heqim dorë prej tij. Kemi pasur dhe raste të tjera kur tek studentët janë zbuluar me vonesë aftësitë e tyre. Për shembull Bujari. Po Bujari. Por me punë dhe pasion ka
tramezur për para. Unë tani një nga afer, Arturi, ne nuk është pa të. Për mi më ku është këshu, pëse u bëjgjë dhe i diskutim për të? O, pikërish këtu që ndronë kondroditat dhe mëste. Êshtë vidi parë, nuk e njojnë. E të njët Arturi është pak vështirë. Sepse vërtet ai nuk është padhënë, po nga ana tjetër, më fal që po të flas kaq hapur. Shpreti janë vënë pikërisht këtë duhet. Nga ana tjetër veçoritë e tij nuk mund zbulohen aq lehtë. Se materializimi artistik në punët e tij disa herë është i rëndomt, pa emocione, me ngarkesa të tepërta. Do të thonë ai nuk është padhënë fare. Sigurisht, po ti ishe ndryshe unë do të ta thosha. Shoku Demosthen, lexova materialin tuaj. Si tut, më pëlqeu shumë. Ka perspektivë. Faleminderit. Mirupafsh. Pa ai tani është një çast delikat, i duhet punë, shumë punë. Sepse siç ka thënë madhi Leonardo, natyra është e mirat vetëm me një çmim. Edhe kjo çmim është puna. Bukur ka thënë. Por që Arturi të kuptoj rëndësinë e punës, duhet që edhe ti Demosthen të luash rolin tënd. Megjithëse unë e marr me mend tjetër për zën. Për fëmijën duhet kërkuar dhe duhet gjetur kohë gjithmonë sa do i zën që ti jesh. Po ne do të shihim në shtëpi gjithsesi tek Arturi e kemi. Për ne ishte Fatimath janë që Arturi u rregullon grupin tënd. Dy kafe. Faleminderit, si gjithmonë me humorin dramatikut. Oh, lore, humori madh. Gjithë ditën ku pa me kapak, ku pa pa kapak. Ma mori shpirtin kjo e thon me askenike. Po ti nga ke humbur o natyrë qetë? Aha, s'ka më natyrë qetë. Jam kthyer në natyrë qetësuar, më duhet punoj shumë. Mire keti, nënt punë dhe një talent, po pa mungesa. E di, po jam mungesa të arsyeshme veç, ha? Të arsyeshme thua ti. Po kur nuk vjen këtu, dhoma jon mbushet me pshërtima, fillon e bieshi. Haj mirupafshim. Mirupafshim. Tak ma bëhër i zemra, kur i ndjeva zën, erdhe birbir, dil nga na tjetër. Faleminderit, Dela. Na mbytën sinjalet sot. Ure, Artur? Oh, Gjanasi. Mirë mbrava, Gjanasi. Më heqin nga puna. Pse? Se është nevoja maj për ty me thanë se që nërën gjithë natën Arturi në institut? Ja dhe pak, Gjanasi, nuk do t'jedroj shumë. Puno, birë, puno. Vesh mas harro. Dritat, e? Mos ki mërë akfare. Hak natën e një. Natën e mirë. Mare djallë me lërë, tani. Ja dhe pak, mama. Mos luaj, lutem. Vaj, kështu. Po erdi dreka, more Artur. Po kam një onë që jam kështuar këtu. Jam duke se erdi u tatë. Po t'i gjoj hapat. Dema dreka nuk është gati, nuk më lajë të pyrë, s'ka më shpejt. Shumë bukur. Dhele, për dhele. Dhele, për shqipë njerë. Bukur, bukur, vërdet. E, vaj grua, po që në si kanë qëpse të të ham drekën një orë më vonë? Po me ndoj njërë, që këna i si të madhe do të ndjesh, ku nese për shëmbu, të shikosh me një ekspozit këtë vizatim me titullin Duar të nënës. E ka bërë bukur, vërdet? Bukur, vërdet. Më prit pas mësimit, e? Mirë. Po ju? Më falë një profesoresh. Kisha një porosi për mire. Ska gjë. Mirë, mirë. Vetëm kujdes me ngjyrën e fytyrës. E ketë zbetë. Mos e përzije vetëm e të bardhë. Si duket? Kam frikë se duke u marrë vetëm me vizatimin, ke harruar raportin e ngjyrave. Nuk të del figura nga sfondi.
Mire ka guri, Artur. Asnjëherë nuk duhet harruar volumi, thellësia. Ma jep pak peneli? Ka ikur vizatimi i kraut, nuk e shikon? Konstrukti të ndihet më mirë. Gjithashtu qapa të vendoset drejt mbi shpatulla. Dakord? Në portret të ndihet optimizmi. Të ndihet tekstilistja. Ndryshe ke mund tjetë çfarë do. Violën duhet të vendosesht plot. Po, shikon? Nuk duhet të përzihe shumë gjyra se dëmtoj njëra tjetërën. Gjithashtu nuk duhet punosh vetëm me të ftohta. Duhet balancuar, apo jo? E ftohta e vlerëson të ngrotën. Si të duket? Mos i harro këto që të thash. Të verdh ke? Kam. Prapa ndihmon profesori Arturin. Një gjogoni. Êshtë mirë të mos flasë shumë. Po, ja kështu vazhdo. Akoma më shumë mund të thellohet karakteri, sepse ti e ke dhënë atë. Tani duhet punuar që të fitojnë ndjeshmëri. Oh, pas keni mësim, më falni. Të fitoj emocion, të fitoj mendim. Ditë në mirë. Ditë në mirë. Ditë në mirë. Ditë në mirë, profesor. Çfarë kemi rënë tjetër? Histori e artit. A di që ka filluar të bëhet interesante kjo puna jote? E di, e di. Çfarë di bëj edhe ti? Nuk e pe. Ti nuk e pse të mërzitesh. Vetëm me punën tënde do t'i bindesh edhe të tjerët edhe vetën. Soriani, punon dhe sigur të kishtë tablën e vetë. Për këtë që një mërzitur? Po, edhe nga fjallë të shokve. Me pun do të ambyllë shgojnë të gjithve. Kështu thot dhe Guri? Shumë mirë të thot. E di, Guri ka gjithmon të drejtë. Po pse në zemë? Zemë. Dofta profesoriani të ndimon se ka shok baban. Unë nuk do të bëjmë kopje ti. Po mua serë më ndimon profesoreshe. Ndryshe është në piano, ndryshe është edhe shnjyrë. Kështu thua tani që je student, po kur të bësh piktor, do ta kuptosh profesoriani. Me gjithmonë deke? Pse mos e kemi gjithmonë? Po mirë, ti nuk i ke parë dash garavinet e mia? Po ti kujton se gjithë ata që janë piktorë sot nuk kanë zgaravitur kur kanë qenë sa ti? Nuk e di, doktor. Po ti ishën inxhinieri do ishte shumë më mirë. Oh, na mërzite me këtë inxhinierin. Mua nuk më duket kaq e mirë. Piktor është bukur vërtet. Po a mund të bëhem vallë piktor? Këto janë shqetësimet e artistit. Pa to artisti nuk mund mendohet kurrë. Po pse të tjerë nuk kanë shqetësime, ha? Kan.
Ecën puna? Ecën, ecën. Ajo është punë, një laps, një letër, një gomë. Provoj njëherë, pastaj fol. Punove, hajde ngriu tani. Ja mbarova, erdha. I mban mend shkelmat e Fillores? I mbaj, mbaj. Gjithmonë i urtë ke qenë. Edhe zanatin si mbas kokës e ke zgjedhur. E di si më than tek furra për ty? Alamet punë ka i shoku yt. Po unë kundërshtova sepse puna e artit më duket e vështirë. Edhe tek furrat vështirë ishte vetë. Atje mësohesh, po me atë zanatin tënd unë nuk mësohem dot kur. Artur, po t'kesh nevoj për mua më lejmëra, ha? Ditë në mirë. Miro pasim. Po ju, profesor. Kishim një mbledhje. Po ti vazhdo, vazhdo. Bushe me të bardot. Ka nevoj për dritë. Shesa mirë tani? Aja, tani e prishe. Pa dale pak. Më te për kujdes, Artur, kur punon. Duhet më shumë jetë, më shumë dritë. Duke par tablon tënde që natyrisht nuk lëviz, ne duhet të ndihem mbresën e lëvizjes e gjërave, a kupton? Ma jep mua peneli? Përse të japë, profesor? Si përse? Do të më japësh sepse unë jam pedagoguit dhe kam për detyrë që të punoj me ty. Unë do të ndihmoj që të ecësh edhe ti bashkë me shokët. Po kjo nuk është ndihmë, profesor. Po? Po çfarë është? Ti bësh punën studentit. Jo, kjo është të bësh punën e pedagogut. Ta ndihmosh studentin që të ecë më tutje. Po ti këtë nuk e do. Dakord? Dinë mirë. Profesor, po unë vetë nuk mund të eci. Në qofë se unë nuk do të kisha besim, forcat e tua, nuk do të merresha me ty. Nga ndihma ime, ty nuk vjen asgjë e keqe. Di e mirë këtë. Thank you.
fillove pra? Artur, mos kujto se ke bërë ndonjë spolim. Kështu ndodh me të gjithë. Ja mua ndonjëherë më duket sikur nuk do të bëjmë kurrë pjanë. Mira, mos më krahason me vetë. Unë ndiej që jam i tepërt. Ka njerëz që ndjejnë që nuk kanë prirje apo talente. Megjithatë vazhdojnë të shtyhen në rrjetin e përgjithshëm. Ata shkasin si për inerci drejt talentuarve. Rrinë me ta, e heqin veten ta, shtiren. Unë këtë nuk e bëj dot. As unë nuk dua që ti të shtirësh. Po që kështu lëre institutin. Po edhe kjo nuk është e lehtë. Si do t'i them babait? Shokëve si do t'u them? Pastaj edhe për ty më vjen keq. Një mirë talentuar dhe një Artur i paaft që nuk shkojnë apo. Sipas te unë duhet prisja që ti të bëhesh një piktor, pastaj të dashuroj. Kurse unë të dua ty kështu siç je. Bravo. Faleminderit. Po tani të kaloj mërzitja? Më kaloj. E pa ullu në të mirin edhe pak. Mirë mërë. Po pas ka arde. Që tje, po ti si dukësh? Me shkodhën e me shëndetin si e mirë, ha? Mirë, mirë. Nuk dojsh nga le sonde? Jo, sonde dhe të vete nga motra madhe. Nesër mërë dhe t'jem këtu. O, kapedani, prezes. Të rritë djali të mu. Të të rritë si kur e kanë marrë me avashlek. Kurse ne jemi martuar të rritë fare. E Arturi, kako, Arturi ka ardi. Zati nuk i duron do të martesat e shpejta. Ditët e rinis janë në njëntare për artistin. Të lumë të modemo, të lumë të. I regulove fëmijët për bukuri. Një në pikturë, një në kanton. Nga e ndjanë, më nga e ndjanë ka që me talentë. Nga e ndjanë, të. Po në talentë të shte qëdiqme, si a e luri e një mima i shkambit. Pa të të thonë dhe unë, mo, se kur ishte Artur i vogli, po? Si kur sa thoshe nga to vizatime, apo duke rritur e duke arë talenti. A, mas në vele ti. Demo ka të drejtë, i ka ndrejur mi kokë fëmijëve. A, jo, nuk është ashtu, vllaj dashur, që të dy i kemi ndajtur mbi kokë, apo jo? E, po s'ka se ti e ndryshë. Do të shna fakë, po pse ne të këmët i kemi ndënjurë. Po thuaj që është dhurata në mes dhe pikë. Dale, dhurat, dhurat, që dhurat, më? Dhurata, mo, dhe natyre, talenti. Ja, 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 talenin e kam patër vetë, ta. Ashtu është, ashtu është. Hajtë miru fashin. Hajtë, mirë arqë, po dukuni, mos e lini me kanë. Po do t'vim, do t'vim, por mos arroni atë të smlesin. Mirë arqë, hajtë, ne ju pa kejnë. Hajtë, natën e mirë, natën e mirë, natën e mirë, miru fashin. Më shpëtuj sa jalë ku gote priva durëne, asa man më duj, na ishti mos më duj, Baba. Ha? Sot bëra fjallë me profesor Jan. Profesor Janin? Pse? Unë kam bjur gabimisht në institut. Pas kërë në pesimizm duke të më rëdjali. Si janë të këta artistë dhe grua. Shumë të ndihjeshme. Ashtu vërtet. Po pse ti ka shumë, e pas ke lëshuar vetën në rëdjali? Do të kujtoj një thënje. Natyra e shetë mirët vetëm e një qmim birë. Dhe kjo qmim është puna. Ose arokte. Baba, thash një mendim që e kam bluar prej kosh. Shka një bluaj, bluaj prapë. Bluaj. Baba. Qarë? Nuk e se qëfar bluash me? Po atëre cilët faktorët kanë shtyrë të kënë mendim? Vajtja në institut ishte një gabim. Tërë jetën të të vojë këtë gabim. Pas institutin do të hyjte këta njerëz që numërohen me arsim të lartë. Por nuk janë as specialistë as intelektual. Unë do të shtoj vetëm një shifër në listat e statistikave dhe asgjë më tepër. Baba, unë nuk dua që të jem një shifër. Bukur, biri im. Bukur. Nertila! Mona. Shko të lesh. Po përgatit e më përgatit. Shko të lesh! Në më thënë e me bukë edhe ti me gurë, eh?
Unë i mendim, thash. Por jo të gjithin, ama. Ke arruar faktorët që kanë quar të këmendimi pa pjekur. Pse është mendimi pa pjekur? Kjo rrugë nuk është pia ti ku dua unë. Ashtu, e? U bërë kaq dhe njeri nuk ka folur kështu me mua. Nuk kanë folur as vendës ministra. Bile as ministra s'kan folur kështu me mua. Kuse ti pjela ime u bërët ma këtë shpjallin me shifra, me numra, me rrugë nuk të shpjena ti ku do e me qena to. Amande, mo, lëre këtë mundet, ka dit mesër. Është mesin adës pa bëjmë i gazi botës. Do me thënë talem, e? Me, talesh. Mirë, po e le. Natë në mirë. Ky është problemi që morëm nga Felizi, moj grua. Kushe di se si e ka dhe i halli që folë në të mënyrë, se kotë nuk fletë njëri ju. E di unë se që halka. E ka halin e kësaj. Një papuj. Halfut. Al kamon se futën në Institutin e Arteve me rekomandim. Ndërhyri për të një ministri e tërë, kurse i tashti po i e pshkelmi të gjithëve. Pa më thuj, kujt isha lutën do njëherë për gjerat tila dhe i tashti? Ka kujt do kisha lutën? Po të theme dhe ata që është edo. A i që në fillim nuk ka patur shumë qef të shkoj atje, po ti ngule kam. A, fillove dhe ti tashti. Ta kam dhënë dhe herë të mosa krej pishtin djalit. E ti vetë se qëfar bëj. Do mos do të këmgurja të vendet në Institutin e Arteve. Pse të mos bëjt edhe djali jo në artist? Të gjitha të mira do t'i ketë. Do t'ket qytetin, do t'ket emrin, do t'ket famën. E diti se kush e ka projektuar 15 kaqin? Jo, nuk e di vërtet. As njeri nuk e di, kurse punë në artistit e din dhe e njohet gjithë. A në thuajt ashti? Ku ta qoje? Në një dek tjetër, në një inxhinieri për shembull. Po, gjithë përcasi shpirti me hekurat, me qimentun, me planin, UB, SUB. E kam kaluar vetë kur ishin tim inxhinieri zbatuar, dhe e di se çfarë do më thën. Apo ke harruar? Jo, nuk e kam harruar. Djem të shokëve fillojmë punën në orën 7, kurse piktori kur ta shikoj i të arsyeshme. Apo ta dëgoja në institutin bujqësor, ose në një dek tjetër që të përfundon diku në një susa ndër Averiu. Po atëherë kam dalë në pension, kredia humbet, dhe ti e para do të lëshoje kaq kokrën e lotit kur të mos e kishe më djalin këtu në Tiranë. Të kërkoni. Mira do të ndeshme. A ti e ke, po vazhdo në seansën e portretit. Ej, eri pakua numër 3 për nga një muaj. Merë, mira do. Dërgon Taker Izaj. Që është kjoj Taker Izaj që dërgon presjëri me pakun? Êshtë babaj, po mbanë për mbi emër e mërin e gjyshi. Lërin mbi emër ati, po nga tregoj emër ati ka brënda. Se pakua dytë nga knaqi me Starkinga. Oh, biskota me qumësht. Ka menduar babaj edhe për ne. Ty bluzën, ne biskota. Qikoni se e bukur. Shumë e bukur, dhe të shkoga shumë. Babaj Arturit. Profesor janë ndeshëm. Sot kemi servite ushtarake dhe është vështirë për ta gjetur. Më falni të pjesë pak. O Agron, në cilën tokë bën servitje profesor janë? Nuk është këtu. Ka shkuar në stadion për dekoret e manifestimit. Faleminderit, ditë mirë. Ditë mirë. Miranda Bregu. Top. Ariana Kraja. Tu. Raimonda Kame. Tu. Luisa Zoto. Për mua është e pabesuar. Prandaj mendova që më mirë se me ty s'kam me këtë bisedë tjetër dije. Po çështë vërtetë do të bësten Arturi nuk po ecën. Po kjo nuk do thot as pak që ai të lë shkollën. Të them të drejtën mua s'm pëlqeu hiç sjellja e tij, po lare thash. Është prej kunsetër. Po mirë, ti ke menduar të heqë dorë prej tij? Të qe për të ashtu do bëja. Po jetin këtë mes. I folem rrëm drejtit. Rezile bëra. E po, si që duke t'i ka haruar të mira që ke bërti për të. Êshtë moshe dhe mështet, romantizmi, influenca shokve, të jesh i pari. Pastaj, dikush tjetër mund t'ashtu. Ndo një më konkrete, Jani. Po ja, për shumë, Arturi ka një shoqe. Ajo vajzë e talentuar është, kupto drejtë, unë s'kam pari gjykime, po... Si të ta them dhe mështet, e shikoj që takohet vazhdimisht me të. Unë nuk ta kam thënë se më ka ardhur zorë. Si kështu, Jani? Si të mos më thuash mua këtë? Po ti më thua që sot dhe më thënë. Nuk është një gjë e madhe. Ndoshta dhe gaboj, por të lutem kupto drejtën. Mbasë është ndonjë dëshirë, ndonjë qëllim, ndonjë ngulmim i vajzës. Kujt dihet? Kush mungon? Vetëm Arturi, profesor.
Nuk ta ka thënë ty? Jo. Ka shumë që ka ndodhur kjo? Po, ka ca, ka. Një, dy, tre ditë më duket para se të ktheheshit nga jashtë. Nuk jam i sigurt. Po ti e pranove në mësim? Më falni, profesor, Ruanova se... Mësimi ka filluar, nuk e shikon? Dini jashtë. Më shqeson më tepër se çdo gjë koha që arxon për të. Dhe sa influencon ajo tek Arturi? Mos është ajo e pianos? Pas ke dëgjuar? Diçka kam dëgjuar. Ajo është. Dashuria ose ndrejtë ose prish punë, para sa jemi të papuqishëm. Jani të putem shumë flasë me hapësi. Është bërë kjo vajzë pengesë për Arturin apo jo? Këtë nuk e di. Po si do më ndihmosh? Po më thënë bisedoj njëherë vetëm për vetëm me vajzën. Dhe më stanë, nuk duhet nëzitohemi. Jo, mërë, Jani, jo, edhe unë nuk duhet nëzitohemi, për mua ka rëndësi Arturi, Jani. Ti e vetë baba edhe e kupton shumë i se çdo të thotë kjo gjë për mua. Ashtu është. A, Jani, më doli nga mënje fare. Atë punë e vlajtën dhe biseduam, në fund gushit dalin e mërimit e reja. Të kam vënë sikletë? Na, që fletë, mërë, Jani. Ne po ndihmojmë botën dhe pse të mos ndihmojmë njëri tjetrin. Faleminderit. Miru pafshim. Miru pafshim, faleminderit. Faleminderit. Profesor? Dikur më pëlqen të bëhesha kompozitor. Vërtet? Po, apasionatën e kam patur të preferuar. Ashtu? Shumë bukur. Po pse lehat muzikën? Rini njeriu jo gjithmonë e përcakton lehtësinë me çfarë duhet merret. Po vjen një kohë që njeriu e gjen rrugën e tij. Natyrisht. Po kur nuk e gjënë, si bëhet? Nuk i kuptoj, profesor. Par Arturin e kam fjallën. Ti nuk më merë për keq besë, unë visi pedagog e ti. Në ka njeri që mund të ndimoj atë, je ti. Po si mund të ndimoj? E i tani ka umbur besimin të këvetja. Donë që të braktis institutin. Ti duhet përpiqe që ja i të mos e bëj këtë gjë. Kjo varet nga Arturi. Me sa di unë, a i po përpiqe të gjej vete. Po pse duke lënë shkollën të gjej vete? Mira. Nga një njeri u pa e kuptuar më të dëmtoj dhe një tablet. Unë them se është më mirë të mendosh. Gjendot? Diçka fshihet këtu. Loje e çuditshme. Shumë e ngatruar që nga. Ke parë ti që bisedë më shqetësoj? Me sa më the ti nuk ka asgjë për të shqetësuar. E kështu thua ti, po mua me zim zuri gjumi mbrëm. Jan ishte pedagogu yt, piktor i mirë, dhe me që ka besim do të thotë se sheh diçka tek ti. E sheh që fjalë Janit e bëri sa ai. Po pse nuk është në gjendje të vlerësoj një student? Nuk e di.
Nuk më rëzitesh, besoj. Mira, se mos i thua gjitha bajtë për mua, do t'i them. Më gjithë më ndeke? Frika cak. Paneli dëmtoa gjatë transportit. Dëmtoa dhe kur vendosën në vepër. Kështu, kur thyet dhëmbi, atë edhe fuga horizontale që krijohet midis dy paneleve nuk garanton izolim plot. Qartë, qartë. Po grupi i punës që po merret me studimin e këtij problemi, po shikon mundësinë e një variante të ri bashkimit të paneleve për ta izoluar ndërtesën nga lekështia. Keni ndonjë gjë tjetër? Shqetësim është edhe mendon tani. Para fabrikatet e kanë këtë rrezik. Po një nga mundësitë për ta eliminuar këtë është punimi i paneleve nga ana e jashtme me rifinitura. Te rifinitura e thyen më tani. Kjo do të krijojë një kompozim më të pasur, më dinamik. Do ta lidh organikisht me terrenin. Vëllimet e tyre do t'i afrohen plastikës e ndërtesës me tull. Që si shtije, po ka avantajit e sajtë më dha. Pas taj, fabrikatë duke lëmë për Shoku të postent! Erda, erda. Erda me të në pasi ardhë t'jene. Sop? Po pëse gjithmonë nga të zusëm do t'me eshti? Po dhe pëse fyrë një vajzë ndeshë? Tate mund se qeshte e këpë bënti. Ruka që ri, të prishë që avenirin tëndë. E pëse t'i gjitha këto? Pra zje, për një kapricho, për një setet të sëmur, i shtyrë nga... Ti esha në të për të më bëjtër mua, se kërkon të bëjt ashtu si shmendon ti. Priesha! Priesha tash! Ajo po të shtynë të lesh institutin, të djekë që jetën për një tashori. A i shikon se sa punë, sa t'i e së përshkejt me kërën, po i bën kropën, e e kropën për e bën të gjithmet. Kësa e do të vdesh nga e këmë qërë, për qërë. A më të dhema, për kërën të të zbën kështu. Po ja pra, i të dirë, kërkon të shimë në lëmë. Kush të tha që ajo po më shtynë të lesh institutin? Ska rëndësi se kush ma thot apo nuk ma thot. Rëndësi për ty ka studimi. Ti je nga ata që duhet punosh 10 herë më shumë sa tjerët. Kurse ty të është rritur honda, nuk pranon as ndihmën e pedagogut. Po cili ke zgjedhur për ndihmën pa natuaj një herë? Ato maksi fundit, ato qenë ato? Jo, tutela jote më tregoj një rrugë. Unë hyra atje dhe gabova. Tani tutelën duhet që ta lë. Tutela! E të gjonë moj, tutela! Ta që ta paske mësuar edhe të arsvjetosh, e? Rruga, njohja vetë vetës, njohja aftësis, njohja pa aftësis. E do e mos nevoje vetë mbrojtje se shtynë që të kërkoj argumente, edhe të kujton se unë mbrojtë, të kujton se na imbushe mendjen. Mos a rode, mos a i nuk është më fëmijë. Po e dhe qëfarë, me ke nuk është më fëmijë, ta lem të bëjësit ke tjetë, të praktisi shkollën dhe të damas i bulevar dhe pash në pash. Këta nuk e the mas, unë as a i. Nuk e di, shtu të nesër e njëzë, kur të pjose që bëm djali, nuk di se si ta justifikoj të ratë luftë madhe që bëra. Po le të vej një shkollë tjetër. Që fjallë koje. Instituti nuk i lanë në mes të rrugës. Po pse s'tu ose kështu të përqeke ka edhe ty? Komplotiste. Po të gjokë tua, ma. Nesër të mos kemi më fjalë, se e di unë të këkocë këtë do vini këtë përplasin e juve. Pra ndaj mbaje më në mirë se unë nesër nuk trokas më në përzyra dhe ministrira. Thuaj ati bukuroshit, këta di. Ose të bëjë kështu si e them unë, ose të ndjeki pasat të mirën, se pas do të vinë të mirat. Nuk e dilet me të keqë. Kam frikë se mos i ndodhë ndonjë gjë e keqë e djalit. O, zemër pullë. Në fillim mund ishe me ty. Djali ka të dhënë në foshin. Dhe pse të gënjë edhe mua më pëlqen dhe kje i të bëhesh artist. Mirë për nuk qeka kështu. Ma ju në franoj. Të gjithë gjeni nuk do të bëhen. Po kjo ju një kërkon në mbaj dy kumë në skjetu dhe me grua. A pas ka vajtur dëmë për nuse? Dhe kjo se me kujtove. Të pysim njerë për atë vajzën e kujtësht. As duhet të di se e kujtësht. Mëse të jam zemër në djali. Maj, ti kujton se do më te përse unë djalin. Po për matë ja ufë, ma? Ka të ndezë? Ka të. Ka të mos duaj, po. Cigare nuk pesh mërzitjen. Apo... Mamaja.
Artur, ne ta duam të mirën, prandaj të flasi. E di, mama, e di. Në natë si për njëriu edhe të pranë. Unë jam 20 vjeç, mama. Edhe silleni me mua si kur ti jem 10 vjet më i vogël. Në këtë shtëpi urdhon vetëm babai. Ne të tjerët nuk dim, ne të tjerët nuk duhet të flasim, ne të tjerët duhet të bindemi. Të bëjmë ashtu si thot ai dhe të veprojmë siç mendon ai. Artur, pse nuk do të mbarosh këtë shkollë? Ka që pa zoti je? Po si do të përqete ty, mama? Të mbaroj këtë shkollë dhe të jem në fund të shokëve, apo të vazhdoj një shkollë tjetër dhe të jem si shokët? Mish, ku të bëhet më mirë për ty, Obi? Guri do të vish? Jo, ikti, unë do të reja koma. Natë në mirë. Natë në mirë. Deri këtu mirë ke ecur. Tani në këtë gamë gjyra është mbajt, dakord? Mirë. Na falni profesor, mund të largohemi se na mbyllet menza. Po si, po si, ikni. Natën e mirë. Natën e mirë, profesor. Natën e mirë. Ty Guri, nuk të mbyllet menza? Jo, profesor, sonde do të hajasht. Si ju duket? Po? Interesante, Guri, mjaft interesante. Në mos gaboj, kjo është ajo çapkënia e muzikës, ë? Po, mirë është. Është shoqja ime dhe Arturit. Të lumt, Guri. Ndryshe nga çështjet kjo vajzë këtu është dhënë më me dinjitet. Më me thellësi mendim, hm? Këto cilësira ajo e ka vërtet, profesor. Po ta njëni të mirë do të bindeshit për këtë. Vërtet? Po. Mbas. Nuk e njoh. Vazhdo. Mirëmbrëma. Çe ke dëshuar sonte profesor? Po, po ti. Takoj sik mirën. A nuk e ke tek piano? Është lart studio, po zon për Gurin. Dgjoj Artur. U thuaj të mos arrin më tepër, se nuk është mirë. Artur, pse u dhonove? Ka mungesa që nuk vire. Ja një aforizm që duhet mbajtur mend. Hajde, hajde. Pa u morë, po më duke sonde. Mira, mos lëviz. Më shiko pak mua? Mira, lëvizë pak apelet. Edhe pak, se të bje ke jitrita. U mërzit, Artur. Elashtën, elashtën.
Ha, mirë, si të duket vetja? Se kjo jam unë? Pyet Arturin. A i të njek mirë në jepo që ti? Njëllojet janë relative. Kjo pun thot se gurit një si duhet. Po nuk i mbushet me në kse, sa heri kam thënë. Hajdo, ikim tani? Shkoni, shkoni. Unë do të punoj dhe ca. Kjo nuk ka kuptim. Dhe vjen keq. Ti e di se që është frymëzimi. Ja që mua tani me erdi frymëzimi. Pas e bëhem edhe unë artist. Po ti erdhe për të punuar apo për të më marrë mua? Për të të marrë ty. Po ja, ke gurin. Njësoj jemi. Mirë atëherë. Pa për qëllun mirë. Ka punuar guri. Jam portretet bukra, mua m'pëlqejnë. Ty si duken? Guri ishte talentuar. Kështu thon. Portretin tim e kap më njëherë, sikur ta ketë mësuar për mëngjes. Aha. Guru.
Ose presh për rregull, merr. Faleminderit. Artur, pse u largove nga mbrëmja? Sepse më dha një letër. Po që është për ty. Dy shok, atëre qem, të dashuronim ty, s'do mend që njëri ndoje, dhe s'mund të doje dy. Kush ta dha këtë? Nuk e di. Ksa i thon ti fryshdiarit kot? Të zjarën dhe zeti. Artur, si flet kështu? Po thuaj ti si duhet të flas, apo e dashur mirë, kështu? Por në qofë se ti kërkon të më gënjesh mua, nuk duhet të gënje vetën. Ndo është edhe u mërzite. Një vajzë talentuar nuk ka si të dashuroj një djalë pa talentuar. Pra ndaj dhe zjo dhe gurin. Unë nuk kam se që të zgjedh. Pa tjetër që atë të të zgjidhje, sepse a ishi talentuar. Edhe unë besoja. Besoja edhe të ke dashura, besoja edhe të ke shoku. Por unë budala nuk jam. Edhe nuk lejoj që të tjerë të luajnë mbrapa krave të mi. Po gjithë kjo ka ndodhur krejt ndryshe nga sa po i tregon ti. Kjo pak rëndësi ka. Unë thash kryesoren. Artur, vërtet flet kështu? Akoma se ke kuptuar se po flas me të vërtet? Si kur the pak më parë se të kam gënyuar. Po e thash. Për sa ko besoj ti tek unë, besoj edhe unë tek ti. Po të betojmë që nuk të kam gënyuar asnjëherë. Si? As edhe njëherë po të them. Po fjalët e përhapura. Ato janë shpifje. Ti dikush të gënjen. Nuk ma merrte mendja të besoje kaq lehtë. Ndoshta ti kërkon shkak. Nuk e thash këtë. Po këtu nuk ka asnjë të fshehtë. Guri shoku yt ai kishte nevojë për model, unë ndihmova ti këtë ide, kjo është e gjitha. Nuk është puna te Guri. Po ku është atëherë? Ti më fyen kështu. Ti m'akuzon për gjërat cilat jo vetëm që si kam bërë pas që kam pasur ndërmend t'i bëj. Ty të duket se ato që shkruajnë të tjerët në copa letrash janë gjithçka. Po unë po të them se gurin e kam pa shok sa dhe ti. Thank you.
Koncert për flaut. Luan studentja e Vis Mali. Mira, mbase visit e ke radhën ti. E di, e di. Harove partet. T'ka filluar emocioni, më duket. Ela, mi lidh pak flok. Ti e ke radhën të shi? Po. Sukses. Piano numër 23, apasionata, Luan studentja, Mira Doko. Mira, suksese, futu. Nuk munde. Qfar ke? Nuk e di, nuk e ndje vetën. Pse s'po vjen? Shturp, qfar ka ndodhur? Mira, nuk do që t'ja provimin. Mira, mbaje veten. Ti e goxha vajz. Mua kur nuk më ka rastisur të kemi një studente kaq të talentuar si ti. Ti sot do t'ja pësh provim jo vetëm për vete, por edhe për mua. Hajt, do t'përqafoj tashi. Më falë profesores, për nuk mundem. Çfarë të bëj profesoresh? Të lajmërojt studentit tjetër. Rjedhin o mëngjeze, rjedhin si ujvara, ja këtu mes njerëzve, jeta jonë dhe hapat. Y dhe unë mes tyre, shto një fjallë, një këngë, kjo është këngë jetës. Ja, dhe mështë... A, janë i ti e, të njohë nga zeri, për shkëndon, vajza, ore, janë i. Më nësi ndodhe që nuk edha provimin e jo studentja e institutit tuaj që e mani për të talentuar. Influencojnë shumë faktorë. Kuptoj, sidomos kur faktorët përparojnë. Ndihet e karturi? Nuk këtë fare, janë i. Gjusëm mjaltë e gjusëm vrerë, po si kur ka filluar këthesa. Po s'do mëndë që do të kthej, nuk ka asë një arsye për talent shkollën. Edhe si kur Arturit më zbet një piktori mirë, prapa idealizuar është. Edhe i ka të gjitha mundësit për të bërë një kritik shumë i mirë. Sonde nga shpia do t'jeni? Pse? Themi të vima ne nga ju, mbeti flutura duke më thëndë, vemi një vizit e këtë Demosteni se u tërpruan fare. A, ju faleminderit shumë. Burdoroni, po ju presim. Miradoko ndeshe, e mba bajsa. Miradoko? Po. Ta nita. Si jeni mirë? Mirë falemderit, juve mirë. Mirë falemderit, u shqetsuat. Sigurisht. Mirë atere, shkojmë lartë bisedojmë. Bëra mirë që ta kova mësusen të ndë. Më qëtësoj. Si të mos japë shpravimin ti? E të gjove si tha profesoresha?
Ti kisha të gjitha vajzat si mirë. Po unë të thash, baba, nuk e di si ndodhi. Një shkak e ka? Provimi ishte i vështirë. Unë pata emocion, pastaj nuk isha mirë. Nuk duhet ta lëshoj vetën njëri kështu. E kus na vajti mendja. Mamaja u bë shumë e rakë. I këta shikot që ka ndodhur vajzës. Më falë, baba. Si duke, një rastë pa? E ashtu, pas ke gjithë më dërtë mirë, o? Jo, më të njëse ty, o. Vjen keqe si dhe është. Kujtoja se ditë pak të më njëmë. Nga njërë njëri ju nuk një vetën, jo më shokën. Ose unë përpikim të njo edhe vetën edhe shokën. Shokën nuk dy një. O ti e beson gjithë të njari? Se? Shka këtu për të mos u besuar? Ka njërë si përfitojnë nga gruaja e fejuar, apo e dashura i shokën? A ti kujton zombi pjesë në ta njërës? Dhe gjërët, unë s'para zë shokë, edhe më dhëmë shumë kur ju mbasë ta. Qëtë mëse më mbasë të shokën duhet arruash atë. Që po thu? Nuk e kupton që kjo është një histori që duhet dikujt për ta shfrytzuar dhe prandaj usa jua? Këta që thua ti nuk janë argumente. Po ti që argumente ke që më akuzon mu? Ta akuzoj sepse unë erdha vetat natë në institut. Edhe nuk e gjeta mirë në dhomën e pianos, por në studio. Po, e gjeta, nuk e mohoj. Po sa herë të tjera ka ardhur mirë në studio? Pse flet mërzive? Para se të vijë dietu ishte Iliri, Monda, Agroni, ishte edhe profesori jam. E di? E pastaj ata ikën apo jo? Mirëmëngjesi. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes o njësi thellë ngjyrës kuqe. Mirëmëngjes o Bejaxhi. Dëgjoj këtu. Përdo. Një fjalë e urtë na mëson se kur zihen elefantët, shkelet bari. E mësove? E mësove, thuaj. Njërë shkemi. Hiq. Lisa, prit pak. E gjendot me cilin syka su djuë Lilo mbrëm? Me të majtin, apo me djatin, eh? Më duke se me të djatin. A, jo, me të majtin. Mirë mëngjesi. Mirë mëngjes. Mirë mëngjes. Këndoj vredje? Jo, nuk kam. Pastaj shtë kesh kur puno me i model si mira. E grëm? Urdhëra. Ky është vëllë gjithë për shtandet. Ashtu? Të kam ndjekur gjithë të ditë dhe kam suar gjithë shka që ke bërti. Edhe i gjithë shok i mirë. Mirë mëngjes. Mirë mëngjes. Në vënd në kohë të qerë janë kohë në qetë. Që të thuash me këtë? Desha të them që Arturi duhet qatë jeti. Agron. Urdhëra. Ty kush të vuri gjukatës? As kush. E di që ka rëdata i mirës? E di, pastaj? Pastaj si kur katedrat këtë mendimin tënë, atëre mirën duhet të apriashen nga instituti. Po kë nuk është mendimin. Këto fjalë qarkullojnë gjithë institutin. Ne po që të bëhet çorba duhet që dikush ta trazoj. Ashtu? Po. Pasu kur ti është ti që ke trazuar. Ç'bën ti? Ishim martuar. Guri nga burri. Guri, guri, guri. A ka të bjerë më shapo? No. Profesor, ti mos. Çfarë bëhet këtu? Çfarë bëhet më? Torp të keni. Kujdesari kursit. Çfarë ka ndodhur? Po ja profesor Agroni ngacmoi gurin për mirën. Shumë keq. Po mirë dhe për këtë ju duhet zini si rrugaç, ta guri? E ke gjesh, profesor, se fjata gronë të tjerë të shfrytëzojnë për qëllimet e tyre. E kush janë këta? Ata që duhet me do mos që Arturit mos largohet nga instituti. Po? Që janë këta, hamëndi? Atëherë duhet eshtë, që Arturit besoj dhe të tjerë ta marrin për fakt të kryer. Jo, ti mund mos eshtësh, por mund do të mos ta thuash që dira. Unë them të vërtetën. Arturit është djali shoku Demosten. Shoku Demosten kërkon që Arturit bëhet pa tjetër piktor. Por ai nuk mund të bëhet piktor. Këta e ka kuptuar vetë Arturi. E kanë kuptuar shokët, e kuptoj edhe unë. Kush e ti që merr përsi për të bësh vlerësime? Ti je student për vete dhe ke për detyrë të punosh, të mësosh, të ulësh kokën. Edhe jo të ngrihesh tu në emër shokëve të bësh deklarata se Arturi na qenë kësh i patalentuar dhe se ti je një gjeni. Ju ndihmoni atë se baban e ti ju e keni shok. Unë të gjithë i kam ndihmuar, guri. Edhe ty të kam ndihmuar. Të kam mësuar se si të hedhësh ngjyrën. Unë për këtë paguam. Kjo është detyra ime.
E di, po për ju ka patu më të përëndësi Arturi. A i të mos largohet nga institutit, duhet të shpëtojmë Arturin. Edhe u gjithë shkaku që pashka të rondet, mirë, ajo i ka fajet. Edhe u sa ju e historie ime me mirën. Për hirë të Arturi duhet të sakrifikohi mirë. Për hirë të ti, mund të sakrifikohi edhe guri. Qartë, sot nuk do bëjmë mësim. Mendoj që për gurin të mbahet qëndrim. E dinin kishte që edhe nuk e dinin. E, po tani gjithë se nuk e mësojt vërtet. E, po dhe profesori Jani nuk mund qëndrom të më këtu, mirja bërë. Shumë mirja bërë, një profesori mirë nuk do të dhe pronte si janë. A, i dëgjuat si kanë? Mirë, mirë monda, pa, ma, gori bërë një disë... Valere, gori... Ela, mirë ndesha. Nuk është këtu. Ti them ndonjë gjë kur të kthehet. I thua që e pres në orën 7. Në ç'vend? Përpara radios. Mirë, unë do t'i them, po nuk e di në do të vijë apo jo. Asaj ka ardhur babai dhe si dihet mund të qëndroj dhe me të. E di që i ka ardhur babai. Ti thua që të kërkoj Arturin. Mirë. Mirë, i them unë. Mos u bëj me rat fare. Prit. Urdhro. I thua edhe këtë, nëse nuk vjen sot, e pres nesër në të njëjtën orë. Dëgjova që Mira ka dalë. Ka lënë ai para si për mua? Jo, nuk ka dalë. Je sigurt? Pak më parë isha në dhomën e saj. Po shkoj ta lajmëroj. Nuk është këtu. Ti them ndonjë gjë kur të kthehet. I thua që e pres në orën 7. Në ç'vend? Përpara radios. Mirë, do t'i them, po nuk e di në do t'vi apo jo. Asaj ka ardhur babai dhe si dihet mund të qëndroj dhe me të. Tani po vjen. Faleminderit. Dije baba se ti thash të gjitha. Nuk ta thash të vërtetën që në fillim sepse më vinte turp. Kam frikë se mos kërën në shoqëri të keqa. Po të thash, baba, janë vetëm fjalë, vetëm shpifje. Si quhet ai djali? Guri. Ai tjetri? Artur. Artur kush? Reufi. Tirana është e madhe, nuk njëhen gjithë njerëzit. Po kjo emër më duket si nga anët tona. Nga anët tona janë, po kanë ardhur në Tiranë pas çlirimit. Baba i punon ministri, Demosthene quajnë. Si?
Demosthen. Po mirë, je e bindur se da i ka gisht në këtë punë? Po. E kam parasysh e një mirë atë problem. Ne kemi mbetur pa punë. E di. Do merrem vetë me këtë çështje dhe do ta zgjidhem. Mirë. Dakord? Dakord. Ditën e mirë. Ditën e mirë. Kisha një punë me ju, mundet? Po, urdëroni. Çfarë kishit? Vë bas që ti e takja. Unë jo. Ti Demosthenia? Demosthenia jam. Pse? Ka shumë ka ndryshuar fizionomia jo, Take? Te ka ndryshuar dhe Demosthen shumë, shumë te ka ndryshuar. Take! Hajde Demosthen, hajde. Slash njeri pa takuar vetëm se me ty rale për malë. U bën gjitha të vite. Po që kemi jo, Take? Po që kemi? Hale kemi, punë kemi. E po, pa punë dhe pa hale, nuk ka njeri, Take. Mërzite sa të marrë diçka dhe pas taj dalim bashkë. Të presë. Ama, trimi malë ke qenë gjatë lutës o Take. Trima kemi qenë të gjithë. Kemi qenë, për ti ne i kaloje të gjithëve o Take. Gjithmonë të qeshur të majmënd. Të kujtohet spitali partizan, fa tjetër të kujtohet. Mos të kanë zhjenë në një halë? Halë e fëmive, di mas tenë. Kur janë fëmija të vegjil, të zgjërë nga gjumi. Po kur rritën, të lanë pa gjumë. Okej, okay, është e vërtetë. Për qalë të kanë fëmijit? Në një shoke kemi edhe mund të zgjidim. Qalë ke? Atë vajzën e vogël ma kanë zatruar. Si të kanë katruar? Mira ma qëvejnë vajzën. Në institutin e arteve është. Hajde, ordemo, hajde. Rruga e ngusht, sa do të rrëtullohet, prap në rrugën e madhe të zirë. Te ishëm të thirëm, po ti nuk na dëgjove. Artur, lidhe se unë më shumë mirë. Të ta lidhi, Gjaxhi? A, shtu... Sa gocë e mirë, je! Dhe ma, që ke kështu ti? Azje. Më thuaj të drejtë. Të kujtohet që të kam folur për një spital partizan gjatë kohës luftës. Po, ti ishe plagosën nga një prerë dhe ishe shtruar atje. Po, nuk isha vetëm. Ishe bashkë me atë që u plagose, bile me ke thënë dhe embri, po tani nuk kujtohet. Ta ke Rizaj. Edhe? E takova di. Pse nuk eftove në shtëpi? Do ta sajon, do një gjesh shtëpit e shpejt? Nuk mund të ftoja dot. Pse? Më vinte turp. Unë të shë brava. Nuk po të kujtoj. A i është babaj Mirës.
Opa! Ti jap xhaxhi një mandarin? Eh? Të pëlqen? Faleminderit. Ku je ti xhaxhi? Në kopësht? Po, po ti xhaxhi. Unë jam në shkollë. Çfarë do bësh? Do të bëjmë inxhinier.